Hello guys, mirë se vini në kanalin tim në një tjetër video. Atëherë, kjo video është pak ndryshe sepse kemi një udhëtim përpara që na pret, siç e shikoni edhe nga veshja. Atëherë, bëjmë një outfit check. Kemi veshur një kostum nga Adidas, kam veshur shapkat Hermes dhe një çantë Gucci. Make-upin s'jua kam treguar, por këtu jemi futur në aeroport e Tiranës dhe sapo kaluam check-inin. Tani po kontrollojmë pashaporta dhe ja ku jemi brenda në aeroport. Këtu është momenti ku po hipnim te avioni. Atëherë, udhëtimi ka shkuar mirë, goxha mirë, por me pak grindje perla, por s'ka që si udhëtimi i parë për perla. Dhe tani unë dhe Perla ishim luftë sepse për shkak të xhamit. Por që gjëra që rregullohen. Për shkak se xhami ishte pak pis dhe nuk duket shumë mirë, por anyway. Isha aq e lodhur, guys, sa që s'po rrija dot. Dhe këtu jemi duke bërë zbritjen për tek aeroporti. Ja, te aeroporti i Rodosit, ja pra guys, folimi, jemi në Greqi për të kaluar 2 javë pushime. Dhe kaq, nuk kam filmuar për më tepër, na presin vlogje të tjera, kështu që paçim, shihemi dhe mos harroni të bëni like, subscribe dhe të leni një koment. Bye bye!